Imazhet e publikuara nga forcat armatosura të Ukrainës tregojnë ushtar dhe antar të mbrojtjes territoriale duke qëndruar roje në pikat e kontrollit në Hostomel, në rajonin perëndimor të Kievit. Ukraina ka kërkuar që Rusia të siguroj korridore humanitare për të lejuar furnizimet shumë të nevojshme për qytetet e shkatruara nga lufta, kur sulmi i Moskës hy në javën e dytë. Një pjesë e Ukrainës rreth 1 milion banor tashmë janë larguar nga vendi dhe janë strehuar në vendet fqinje europiane. Ndërkohë, ata që kanë ngelur në qytetet ukrainase ku ka konflikt janë strehuar në bunker, metro, stacione treni apo bodrume të banesave të tyre për të shmangur sulmeve, ndërsa kërkesa për ushqime dhe furnizime të ndryshme mbetet e lartë. Pasi kishte dislokuar rreth 150.000 forca në kufirin me Ukrainën, Rusia pushtoi fqinjen e saj në orët e para të 24 shkurtit, duke shkaktuar konfliktin më të rëndë në Europë në dekada. Presidenti rus Vladimir Putin tha se ky ishte një operacion special ushtarak për të çmilitarizuar dhe denazifikuar Ukrainën.